de çalışma. Bak. Şurada çalışma. Şunu iyi. Başvuru kutu. Çoymuş. Carneiro da casa de Rita Rita Rita. Të gjithë kemi ardhur për dikur, nuk kemi ardhur për ndetë. Jep kalimtar. Por e që farë gjurë me lenë. Na igu, por jemi krenarë patën që historia ti nuk do harrohet. Aja për diçka që është e pa... Heroizëm i pa... Se kam ashtë djallë të... Nuk e vësë. Të limë prime... Të limë ka bërë zemra. Edhe... Edukata që i kene vërë. Të e kam bërë të limë. Nuk i ka këtu e shpinë edhe, po a shudën i fundë edhe fatisisht të dhe vetë. E fatu që shpëtë një të një të një e si në një dhe zërë si do jam ashtë dojë të vetë në fundë. Kër i merë të ri i zjedhë gjithmonë. Këtë fuqi të mbaj. Se të gjithë e njësë në tjerë e kapitëzej. Se këshu është këju në ju. Në gjithë se kështë e mbjetë këtë në ju. Se të dhe e ra kurit plasi e ra një ju dhe. Ska shpilu me tu. Së shpilja në mes, gëkon. Eda. Shumë një esë. Do vini ti tjetër më qëtësish se. Ka një edhe ju jeni. Yes. Që të ndje. Ska dhe është qërë. Shumë një të. Përëmi ta duton e gjithmon i vogli pas gjithë forcën e tjë dhe pas jodë në redhe dhe ju e gjithë në shumë dhe në redhe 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 në redhe. Kautia, kautia, kautia.